Dikush ka shumë vap. S'ka faj se është veti dytë. Barova, plasta. Jemi në gjusën finale? E shizion top. Si ke nota ti? Të gjitha vjeta. Po, të pion nga unë shumë. Qa ke shënduar ti të gjitha dhe unë? Dikush ka shumë vap. S'ka faj se është veti dytë. Barova, plasta. Jemi në gjusën finale? E shizion top. Si ke nota ti? Të gjitha vjeta. Po, të pion nga unë shumë. Qa ke shënduar ti të gjitha dhe unë? Dikush ka shumë vap. Ska faj se është veti dytë. Barova, plasta. Jemi në gjusën finale? E shizion top. Si ke nota ti? Të gjitha vjeta. Po, të pion nga unë shumë. Qa ke shënduar ti të gjitha dhe unë? Jemi në gjusën finale? E shizion top. Si ke nota ti? Të gjitha vjeta. Po, të pion nga unë shumë. Qa ke shënduar ti të gjitha dhe unë?